Për më për se s'kam fillu të flas. Sot jemi në një gender reveal, make-upin në makinë se jemi gjithmonë me vonesë, po thjesht pak blush edhe shkëlqy. Si ke marrë lapset e buzëve? Ja. Më vërtet me? Për zotin. Bravo, Klea. Nga që unë s'jam kurrë vonë, prandaj. Pa tjetër, pa tjetër. E pash një buzëkuq këte. Po, pas kam dhe i paket laki. Ka edhe një paket laki. Po shkëlqy s'ke marrë? Jo, asgjë s'kam marrë. E ke seriozisht? Shkëlqy s'ka, mos e fjerë këtë çanta? Kemi si jo, ja. Period. It's okay. Make-up-i gati, gati, me këto mundësi që kemi në makinë. Lulet gati. Klea. Gati. Për t'ja u lexoj kartolinën. Congrats, beautiful mama, lule të bardha për të mos përfshirë gjini, por jemi team girl sepse e ka një çun dhe një kornizë për të përmbledhur të gjitha kujtimet e familjes tuaj të bukur, Puçe, Sara dhe Klea. Ndërsa korniza është kjo e madhja këtu me shumë korniza të vogla brenda. Bukur, a? Pa. Shumë bukur. Unë kam dhe çantën rozë nga që jemi team girl. Nuk s'kam asnjë gjë roz, po s'ka gjë. Tani po ikim? Po ikim. You guys, hera parë në jetën time që unë vi para pjesës më të madhe të ftuarve. Ky është dekori. Dhe përshëndetje. Edhe atje është tavolina e ushqimit. Kanë ardhur vetëm familjarët. Ne do ikim në makinë tani se jemi shumë skiç këtu, Klea. Dil. Këtu është ajo dhurata dhe këtu janë lulet. Ndërsa këtu është surpriza e Kristinës për ju që gender reveal do postohet te Top Channel. Këtu kemi team girl edhe team boy. Po të jetë çun, ça do ja vini emrin? Ça mendimi keti? Ti e do gocë, po gocë ça do ja vesh emrin? Këtë se kam mendu. Se ke mendu? Mirë, do e lem surprizë pra. Edhe unë gocë do. Gjithë gocë dum sot. Po pse se pas atje? Tani është momenti i xhirimeve, çdo gjë është gati dhe po presim të filloj festa. Të do jenë tre çuna të papa ime. Bravo! Bravo! Fitore! Fitore! Kjo duhet të jetë një ndër gjendjet e mia më skandaloze në YouTube, po sot ka ditëlindjen mami, për 4 minuta ka ditëlindjen mami. Jam jashtë shtëpisë me tortën edhe me trëndafilat. Po përpiqem të mbaj qetësinë, po është e pamundur se këtu jehon zëri. Mami bën 61 vjeç, sipas informatave të mia është në gjumë, kështu që në momentin që do t'i çoj tortën dhe lulet do kap veten jo mami, se nuk do të më përzen nga shtëpia. Shumë urime për ty. Shumë urime. Po, edhe i herë edhe e gjete emrin. Shumë urime. Maj pak kështu të lutem kështu që s'po ta le. Fri. Edhe 100 cm. Natën, natën gra. Nata dhe ma gjënamër, po i për të më të tregoj që gotën që. Normalisht që nuk do ta lija mamin të gatunte për ditëlindjen e vet, kështu që e gjithë dreka e ditëlindjes është nga babuni. Dhe do u tregoj edhe çka ka brenda. Dy pica, njërën margarita, tjetrën katër djathrat. Kjo është fërgesa e skallopi pulës, biftek viçi, fileto pule, kungullesha, specialiteti erës, sallata, salcat, është okej, besoj për mua, mamin edhe babin. Të dyja kompanitë që mos i ngeli hatri edhe një tjetër ditëlindje me sukses.